Përshëndetje të dashur Ersekse dhe Ersekse. Fatkeqësisht, sot është hera e fundit që takohemi bashkë, sepse pronari të Ersekës me një veprim arbitrar vendosin mbylljen e këtij emisioni, sepse studion nga ne transmetojmë ka vendosur të hap me qera për garsonjere. Kështu që unë pres nga ju telefonatat për të cilën kam bindjen se do t'jenë mbështetëse për mua, por në fakt për median e lirëve të pavarur. Pres telefonat me parë, mbështetëse për mua, alo, përshëndetje. Nuria jam. Ha, Nuria. Ç'na gjeti, ç'na gjeti. Ç'na gjeti, moj Nuria? Po të kanë hequr ty nga puna, mo. E, më mirë, ma nuk do bëj këtë emision, do bëj një emision tjetër, se zonjë e madhe. Ore, të kanë pushuar fare nga puna, dëgjon ti apo jo? Kështu, fare, fare? Po ti mos u mërzit. Se ti e djalë shumë i mirë, djalë serios, djalë për të pirë në kup. Faleminderit, Nuria. Po mu bëf shkur banë, se si langaraj që rrugve do ngelesh. Ti rovë shnurie se po mbjep shumë zemër, pa ta një jam tym tim bërë shaka. Emër e mësu mërzit, se ka dhe më keq. Pa, pa, ku kam keq se ka, qaman? Ka, re, ka. Ja, do paguash faturën e telefonit tim. E përdore për një vit rjesht. Tani paguaj e 700.000 bën. Faleminderit që më dhe telefonin, Nurie. Pres telefonat atjera, alo, përshëndetje. Alo? Po? Që shta bo një markë supernoj që t'heqin nga puna? Po, që pyet, pa, hajde, meru vesh pronare, sapjo. Nga, a do me ta bo një ofert? Pa tjetër, urdo. A do t'visht e TV Puka? E qa t'bëju në atje? Me jop lajmet mërë. Por e sumiri, jap lajmet unë, që jam nga pëgoja, brisk, po të them, brisk. O ti, vetëm i jap me titra, se kështu nuk t'kupton kush. Më falë së pëta ju kush ishit? Unë jam pronari TV Gjakovës. Po, kur je pronari TV Gjakovës, të më bënë ofertë për te TV Puka? Se e desha me falimentu TV Puken. Faleminderit zotri për telefonatën, vazhdoj pres telefonata mbështetëse për këtë ngjarje që ka ndodhur. Alo, përshëndetje. Alo. Po. Ta bëj një përshëndetje unë? Mbajzoj. Po të lutem, mua m'kanë hequr nga puna, ti thua të bëj përshëndetje tani. A u të kanë hequr nga puna ty? Po, mbajzoj. E kujt i plasi? Faleminderit për këtë telefonat kaq mbështetëse. Tani shpresoj në mbështetjen e kolegës time nga Prishtina, Valdete Osmani. Përshëndetje, Valdete. Më erdhi shumë keq kur e mora vesh. Dhe shprej solidaritetin tim për këtë fakt që të kanë ndodhur ty. Por mos e vrit mendjen, se shokët duhen në raste të vështira si këto. Ha! Dhe unë të kam gjetur një vend pune. Mua? Ku? Gazetar të rini të raportosh në veri të Mitrovicës. Dhe a e di se qëfar stacioni? Jo. Të vë bunkeri? Faleminderit, Valdete, të raportoj e të vinë konserv pastaj. Faleminderit, faleminderit. Vazhdoj pres telefonat atjera, alo, përshëndetje. Alo. Po. E ma pronari jam. Ikore, së të flasë, pranari. Ke guxime dhe merti. Ale, mos bërtit, që tani, se kam tjetu një pun tjetër, gjëno? Ku? Do punosh si legend, ke kjo shpje që kam dhe me qera. Gjo këtu ti, zoti ish pronar. Ti leqë me shka puna për dhe talësh ka mua, po gjo këtu, se mua po të mdoj qefi, nuk në visë fare nga kjo studio s'ke që me bënë. Këtu dori, urdha, ha. Ure, ku të bërte ti? Ja, ty të bërtas, nuk i ki. Po, unë të e i skenografin, i që një skenografin, gjitha, hajtë i shpejt, baci, o baci, futo. Ue, e, dhe nësë, po telefonin e kam të nga shpi, një sekund. E, po. E, si të duket vetja? Ja rritë drejtë, bëj një fotografi tani. Rrisi mutë, hajtë. Të nderuar teleshikues, ky ishte programi telefonatave një herë për gjithmonë. Natën e mirë!